tha që studentët kanë të drejtë na nxjerrin gjithve jashtë. Ndërkohë juve ju kanë nxjerrë jashtë. Sepse u detyrua të hidheni në ilegalitet dhe ta ndikoni protestën të maskuar. Tani, për të mos humbur kohë, së pari, dje janë formuar dhe organet e para të drejtësisë re. Këshilli i lartë i prokurorisë, këshilli i lartë i gjyqësorit, pasi u krijua dhe këshilli i emërimit në drejtësi. Ndërkohë që për sa i përket propozimit këtyre, nuk është çështje as procedurale, as çështje buxheti që është e presidenti, propozimet e këtyre janë të refuzuara. Sepse janë propozime të bëra për të mos u bërë kurrë. Tani, leximi im i protestës studentëve shumë shkurt. E para, protesta i dha një shuplak qeverisë. E dyta, protesta i dha një grusht opozitës. Dhe e treta, protesta i dha një shpresë shoqërisë. Shoqëria kërkon zgjidhje. Dhe shoqëria nuk mund ta pranojë që zgjidhja mund të vijë me porosi nga doktoresha e shkencave Monika Kryemadhi, nga profesor Lulzim Nziu apo nga profesor Qorri. Zgjidhja vjen me dialog. Opozita kërkon vetëm bllokim të zgjidhjes, sepse kërkon që të nxjerrë gështenjat nga zjarri duke futur studentën në qosokak. Qeveria zgjidhjen e ka dhe do ta jap me dialog. Me dialog. Pse na duhet dialogu? Për shembull, pika për ka një pikë aty që thot vettingu i titujve. Ne kemi një plan si duhet bërë kjo. Duhet rënë dakord për planin. Dhe një gjë di unë, brenda 6 muajve të ardhshëm, kryetaria e Lëvizjes së Rinj për Integrim do të jetë doktoresha e parë e shkencave që do të heqë bluzën e doktorit dhe do të mbetet me çizmen e Lëvizjes Socialiste për Integrim.